të vjelura nga taksat, nuk e hap këtë thes të marë pikërish nga këtë para të mbledhura ekstra për shkak edhe të rritjes çmimeve, artificialisht për shkak të zhvillimeve ndërkombëtare, por kërkon të gjobis në thonjza, pra të vendos një taks pikërish prodhuesve të mbledhjes të energjisë për të vjelë këtë para dhe për të shpërndarë tek shtresat më nevojë. Jo, prit, këtu kemi një diçka që duhet të diskutojmë për të qenë të vërtetë. Po. Shiko, të gjitha kemi parasysh që çmimet e energjisë u rritën në mënyrë dramatike në vitin 21-22. Apo jo? Po. Pra, u rritën duke shkuar deri në 500-600 euro për megawatt, nga një normalitet që ishte diku te 40-50 euro. Pra, u tetëfishuan, nënëfishuan, dhjetëfishuan. Po. Dhe e parë në këtë kuptim, si të thuash, këto fitime nuk vinë si pasojë e faktit që këto kompani punuan mirë. Por këto fitime, nga fati, thot zoti Rama, por, në këtë këto, rast ka thënë nga fati. Por këto, por jo, por këto, këto fitime ishin fitime të cilat të realizuara në këtë mënyrë, pra jam me një kontribut drejt për drejt të kompanive, marrin pamjen e spekulimit. Dhe në moral është një drejt që për ato kompani, po vetëm për ato kompani të cilat këtë energji elektrike që ata i prodhojnë në Shqipëri e kanë shitur në treg të lirë, e kanë shitur në treg të lirë, ka sens, bën sens që të vendoset një taksë e jashtëzakonshme. Nuk është përvojë shqiptare. Gjermania ka qenë e para që e ka vendosur. Para një viti. Si formulë. Për kompanitë e tjera prodhuesit energjisë elektrike, të cilat e shesin me çmim të fiksuar, po? Ja shesin keshit me çmim të fiksuar, natyrisht nuk ka sens që të vendoset taksa e jashtëzakonshme. Po për kompanitë të cilat e kanë shitur në tregun e lirë, unë them që është morali brenda. Për të qenë vërtet, është edhe përvoja e vendeve të tjera demokratike, siç është Gjermania. Pra, mund të ishte kjo alternativa më e zgjuar në këtë rast? Jo të përdoreshin për shembull para të tjera të buxhetit të shtetit apo nga vjelja taksave të tjera? Shiko, tani po dalim tek pjesa e rëndësishme e problemit. Pra, e mira është që këto para, se po flasim për 5 milion euro të cilët janë marrë qytetarëve shqiptarë, nuk po flasim për këtë taksën e zakonshme që u merren disa kompanive. Ishte e mirë që t'u liheshin shqiptarëve në përxhepa, t'i përdornin ata, apo t'i merrte shteti, siç e ka marrë, dhe pastaj t'i përdorte. Dhe t'i shpërndaj prapë. Do të bëj shteti Robin Hoodin këtu tani, a merr po prapë të varfërve e prapë të varfërve, sepse jam rast pasurve. Po jo, nuk është problemi se ju ajo prapë të varfërve. Pasurve. Jo, nuk është problemi se nuk jam se ju a rikthen të varfërve. Ja merr të varfërve, i kthen një pjesë të vogël të varfërve nga paratë e tyre dhe pjesën tjetër në buxhetin e shtetit. Dhe pjesën tjetër që është në buxhetin e shtetit e përdor pastaj për PPP, për koncesione, për tendera jo efektiv. Pra është mënyra e përdorimit të kësaj pjesës tjetër. Pra, nëse do të jemi të thjesht në argument me publikun, nëse janë marrë 500 milion shqiptarëve dhe u janë kthyer 80 milion, kanë gjetur 420 milion shtesë në buxhetin e shtetit të marrë shqiptarëve. Problemi është se si përdoren këto 420 milion, kujt i jepen, sa efektive janë përdorimin e tyre, dhe këtu futemi pastaj tek problematikat e paaftësisë, e subjektivizmit, e korrupsionit, në mënyrën se si këto para shpërndahen. Dhe këto janë problematikat e asajt që ne po diskutojmë. Dhe korrupsioni dhe vjet fakti dhe teksti pikërisht edhe tek raporti i Bergjit ku thotë se rezultatet e qeverisjes janë përkeqësuar ndjeshëm në një numër sferash ekonomike gjatë viteve të fundit duke reflektuar kryesisht rritje të informalitetit dhe të korrupsionit. Po. Është kjo që po themi praktikisht. Tani kur vemi tek informaliteti dhe tek korrupsioni. Këto përgjithsisht shkojnë bashkë. Informaliteti dhe korrupsioni shkojnë bashkë. Tani, kur flasim për informalitet, tu informaliteti në Shqipëri është problematike dhe është sistematik, sepse ka të bëjë me sistemin dhe në përgjithësi është një korrupsion politik. Pra, një korrupsion që dihet që bëhet, që shkaktohet, por lihet i qëllimshëm i tillë dhe favorizohet. Për shembull, neve natyrisht kemi korrupsion të nivelit primitiv, pra, ku ti pretendon që ligji është i drejtë dhe ti ke shkelur ligjin. Por kryesoria që është tek ne, është dhe ai që ka efekt dërmues në fakt mbi qytetarët, mbi biznesin dhe mbi ekonominë kombëtare, por dhe mbi demokracinë shqiptare, është ai që quhet korrupsion i tipit të kapjes shtetit, pra korrupsioni politik. Korrupsioni që bëhet me ligj, bëhet me akt ligjor. Ky është problematiku dhe ky zë peshën më të madhe. Zë peshën më të madhe. Dhe këtu futet pastaj pjesë e këtij korrupsioni,
futet edhe një pjesë e informalitetit që lihet me qëllim. Lihet me qëllim. Pra nxitet. Po i marrim një shembull të thjeshtë. Në Shqipëri sot, sipas për llogaritjeve, po, vetëm në tregun e karburanteve, pra karburantet tek ne, kanë një ta quajmë një zhbalancim midis zhdoganimeve dhe konsumit në Shqipëri dhe zhdoganimeve dhe konsumit në Kosovë, po marrin si shembull, një diferencë e shprehur në letra, që të paktën kemi 300 milion dollar kontraband, pra informalitet të shtuar. 300 milion. O 300 milion janë shumë, apo ja? Janë shumë, sepse këto bëhen çdo vit. Janë absolut. Edhe 100 darkë nëse është kontraband është shumë, milion, por gjithsesi janë 300 milion. Për shifra shumë të larta. Shumë të mëdha. Pra, sepse të tilla janë shifrat, flasin të qarta diferencat e zhdoganimeve që ndodhin në Shqipëri dhe në Kosovë. Tani lind pyetja. Pse këtu kemi korrupsion politik? Te kjo shifër kaq e madhe, kaq e rëndë, që duhet të ishte kryefjala e kryefjalës të gjitha institucioneve. Është shumë e madhe. Se pra, pse ky korrupsioni na mundon edhe të renditemi në fund të listave dhe perceptimit jetë në maja për Shqipërinë?